Ekipet negociuese të prira nga krerët e partive Arben Taravari dhe Dimitar Kovacevski do të takohen ditve në vijim për të dhënë një epilog përfundimtar temës së inkuadrimit të AŠ-s në qeveri. Sipas analistit Sefer Selimi, alianca ka vendosur motiku për t'u bashkuar koalicioni qeverisës, ndërsa këtë zgjatje e ka përdorur për të testuar reagimin e opinionit publik. Negociatat janë duke u zhvilluar krye këput, mbi bazë të interesave partijake, thot ai. Normalisht që palët janë duke bërë kalkulimet e veta dhe janë krye këput kalkulime për interesa partijake. Janë krye këput interesa, kalkulime për atë se si do të reflektohe ajo në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Janë kalkulime se në cilët resor do të munden të kenë më tepër impakt në trupin e votues të tyre. Dhe nga ana tjetër, qeveria natyrisht që kalkulon se cilët nga resorët aktual do duhet t'i humb partitë që janë në qeveri në kuris të zgjerimit të kësaj shumicë. Edhe pse unë mendoj që kjo punë është e kryer një muaj më herët, ndërsa tani veshme po konkretizohet me negociata konkrete. Selimi apetitin e Aleancës për Shqiptarët për resort të fuqishëm e arsyeton me riskun e përfshirjes së saj në vitin e fundit të kësaj qeverisjeje. De facto, Aleanca për Shqiptarët është interesuar që të marre sa më shumë që mundet nga ai pushtet i cili është në dispozicion. Dhe kjo më tepër me shumë të drejtë për shkak edhe të risku që e sjell përfshirja e Aleancës për Shqiptarët në qeveri në një vjeçarin e fundit të kësaj qeverie, të cilën ajo ashpër e ka kritikuar në tri vitet e kaluara. Edhe është e natyrshme, është e pritshme që negociatat do të jenë jo të vështira, por do të shkohet me kërkesa maksimaliste për të në njërën anë për të arsyetuar përfshirjen në qeveri, ndërsa nga ana tjetër për të ushtruar pushtetin dhe për të konsoliduar në një farforme pushtetin brenda partisë edhe kryetari i ri aleancës Arben Taravari. Nuk ka rrezik real për rrëzimin e qeverisë, vlerëson Seferi, por thot se është evidente që shumica aktuale nuk është stabile, kjo për shkak të përçarjes së BDI-së dhe aleatit tjetër që është alternativa e që sipas Seferit nuk do të gjej vend në qeverisjen e ardhshme. Votat për ndryshimet kushtetuese, Seferi deklaron se do të kërkohen te partitë opozitare, që sipas tij edhe do të sigurohen nga që si shprehet, të ndryshime janë më pak të dhimbshme se sa ndryshimi i emrit.